të të shport në oshime dhe qoja gjyshës të kshëpia e saj, për mos I vlit të panjua dhe rrugës. Kësër kuqa, pas I premtoj që nuk do e bënte, unis. Gjatë rrugës, ajo ndesh me ujkun e keqe të madhë, dhe aji e pyeti. Ku po shkon, moj vogëlushe? Në shtëpinë e gjyshes time, sot jo ujkë, u përgjigja jo. Ujku, unis direkt për në shtëpinë e gjyshes, shumë më shpejt se kësër kuqa, dhe trokiti në derë. Kur gjyshja I hapi derën, ai e mbylli atë me dollap. Veshi rrobat e saj dhe ushtri në krevat duke pritur për kësër kuqen. Kur kësër kuqa arriti tek shtëpia e gjyshes, hyri brenda dhe u afrua te krevati I saj. Sa sy të më dha që paske më gjyshe, tha ajo e habitur. Për të të parë ty më mirë e dashura ime, ja kthe ujku. Sa vesh të më dha që ke më gjyshe, tha kësër kuqa. I kam që të dëgjoj më mirë zemra ime, tha ujku. Sa thëm të më dha që ke gjyshe, tha më habi kësër kuqa. Për të të mbrën ty më mirë, dërtiti ujku dhe ju vërsull. Kësër kuqa u lëriti e të më ruar, dhe gjatë ari I fshatit, hyri brenda për të ndihmuar, duke e rrahur ujkun e keqe më keq, dhe shpëtoi gjyshen nga dollapi. Gjyshja e përqafoi kësër kuqen me shumë dashuri. Ujku, I keqi I madh, vrapoi jashtë dhe nuk u pa më në fshat.